Jina me bo një video ekstra për qita që po merrni me punë të mija, s'po i këshyrni punë të juve. Te keni me dije sa nimi për i të grupi të tregoj vetë, për i sot ja komis me punim bo këtu i bagera. Jo, unë e ha, pi, senet ma të mira, i veshi, ose di qa keni kundër me e vlo, pse po merrni me mu? Pse? Unë edhe ke di, so ju qësha me hongre, me pi do dove, kesh maj mire. E tash po merrni me mu, me fjalët mia, me senet mia. As që bëj kurgjë, edhe për ata kjo. TikTok, nuk e ka problem une. Po se më këshyni mu që bëj, këshyni bre vetën. A fitoni diçka që më këshyni që po bëj tek po bëj. Edhe merrni të ditën me fjalë, sikur ato gratë e këqija. Po në është, ej, po që ditë na gratë i kanë lanë senet, ja keni nisi burrët. O, ja marrë zet e ftyrën. Me komi jam shumë kanë një mishe, s'kishit fol. O më kishit desht apet, po tash, hajde. Hajde, kjo që, hajde. Jo thuni që dëni, unë jam baba, 200 e pare ka shkoj, edhe kësyre bagere kër kom bli, kësyre këto kufës me dytë për Kosovë kom i pru, edhe ju rrini të ditët të më këshirë mu hapi sytë. Unë e fitej pare ato që rri, nuk rrinë në rasimi për badihova, ato mos i kolti. Çdo koment që shku 2 cm. Unë rri atë.